për t'i thënë bo abuzimit në kuriz të jetës sonë përditshme. Ka ndodhur që për herë të parë qeveria ka ardhur në agjendën e qytetarëve nga teoria që nuk kishte lidhje me këtë histori në teorinë e marrjes së masave konkrete. I përshëndesim masat, por nuk janë të mjaftueshme. Jemi këtu që qeveria të reflektoj dhe mos të bëj devianca të cilat mund t'i hedhin hi syve një pjesë të popullatës e cila mendon se kjo është zgjidhja, po ne dim shumë në terma ekonomik që një qeveri në sistemin demokratik ekonomik nuk mund të ndërhyjë me këto masa.